الله سبحانه وتعالى قسم قرآن الكريم واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر dhe fale namazin, se namazi besimtarin e ndalon prej të këshijave dhe e ndalon prej të ligave. Nëse vështojmë këtë ajet Kurani i Kerimit, Allahu subhanahu wa ta'ala këtë ajet e ka fillu me fjallën aqimis sala. E në gjuhën arabe do me thonë, nëse ngritesh me falë namazin, jepja hakin namazit, plotsoj namazit me gjithë kushtet dhe rregullat e ty. Para ta, muslimani kur ngritet me fal namazin, duhet t'ja jep hakin namazit dhe të mos bëhet vjedha cak në namazin e ti. Nga se Allahu në Kurani Kerim në një ajet ka thonë thawailul lil musallin alladhina hum an salatim sahun, mjeri ato që i falen, ato të cilët nuk janë të kujdesum namazin e tire. Cilët janë ato që nuk janë të kujdesum namazin e ti? Namazin e tire janë ata të cilët e falin namazin formalisht, mirë po i hinë në lhak namazit ibadetit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ata kjo i ngjan fjales Omeri që ka thonë el haqju kalil, el haqju kalil wa rakbu këthir. Kur i ka po shumë haqji në haqj, ka thonë haqji janë pak, mirë po janë shumë që shkojnë në haqj. Qka do me thonë kjo fjale Omerit radiallahu anë? Do me thonë ato të cilët shkojnë në haqë, janë pakica që ja japin hakin haqit, janë pakica ato të cilët e bojnë haqin si që ka bojnë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, janë pakica atinve të cilët e arqojnë kohën maksimale në ibadetin Allahu subhanahu ta'ala. A realisht janë shumica që shkojnë në haqë, shkojnë edhe kthehen duke mos e la vetën e tyre prej gjunave, shkojnë edhe kthehen shtëpit e tyre duke mos u përmisu dhe duke mos i braktis gjonat sendet të cilët i ka ndalu Allahu subhanahu wa ta'ala. Për ata, Allahu në Kurani Kerim i ka lavdru ato të cilët e bojnë namazin dhe ja japin hakin namazit. Çka ndodh nëse ja jep Allah i dashur musliman namazit hakin të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bën obligim për besimtarin? Allahu në Kurani Kerim ka thonë se namazi do tjetë shkak që e ndalon dhe e pengon muslimonin prej gjunave, do tjetë shkak që e largon muslimonin prej të këshijave. Për arsije se namazi nëse përmisohet tek muslimoni, do t'i përmisohen të gjithë veprat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vërtet thot: "Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah." Për veprën e parë që ka mollogarit robit para Allahut subhanahu wa ta'ala është namazi. Fa in salahat salaha sa'iru 'amali, nëse e përmison namazin, nëse e ka në regull namazin, do t'i ketë gjithë veprat e ti në regull. Ka kja dit në bat me dije se aji cili mundohet që ta sa ma mirë ta falë namazin, sa ma shumë t'ja jape hakin namazit, do t'i regullon dhe do t'i përmison edhe veprat e qera. Wa in fesedet fesede se i ruameli, ndësa aji cili nuk e ka në regull namazin e as nuk hargjon ko për ta përmisu namazin e ti, e as që i ben dërmend për ta kontrolu namazin e ti, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do t'i prishen edhe veprat e qera. Për ata vllai dashur musliman, mendoj se tash jeti i vetëdijshëm se ku është rruga jote që ki mundësi me i përmisu veprat e tua.